Rezultati derivatit zgjedhor. Se për ata ne edhe dalim në zgjedhje dhe një farë mënyrë ja ndajnë rolet partive të caktuara. Si rezultat, dhe më thoni, që ka, si derivati rezultatit zgjedhor i ka 53 deputet. Po, prej 100 deputetëve. Po s'ka lidhje bre, 53 bre si ka pas kërkush hiç. Ka shumë lidhje. Tash 57 si ka pas asnjë parti në historinë e Kosovës mas luftës. Edhe gjithmonë i kanë kriju institucionet. Pse? Jo në rrethana tjera. Jo bre çfarë rrethana tjera. Ka pas vullnet politik për me ecë proceset përpara. Ka pas vullnet Ibrahim Rugova me 45-6% sa i ka pas në zgjedhjet e para. Mja dhonë me 6% kryeministrin parti tjetër, mos me blloku proceset me ecë. Praktik shumë e keqe. Po që është praktik shumë e keqe, po që e praktik na ka pru te jo, pavarësia. Është praktik shumë e keqe. Na ka pru te pavarësia. Para më atëherë mu pas blloku procesi. Çfarë të ku kishim rrina? I vullnetit politik. Qysh praktik shumë e keqe. Praktik e keqe me pas vullnet politik për me ecë proceset përpara, pa jo. Ne në vitin 2004 nuk kemi dalë me votue Ramush Haradinaj për kryeministër. Gabim bile ty s'ta kanë me thonë këtë. Po, dalim ne votojmë edhe Ibrahim Rugovën, edhe zotni. Jo, po do të thonë, po do të thonë. Sepse ne lidhemi për lideri, nuk jo lidhemi për po, për lideri, lutem zotni për lideri. Kronologjikisht edhe historia ka tregu që ne lidhemi për lideri, jemi popull emocional, nuk lidhemi sipas si e ka programi, çka po. Edhe në për Evropë. Po, nuk është edhe gjithkund. Absolutisht. I pat 57 deputet. Është i rëndësishëm, po jo dhe qaq i rëndësishëm, sa ti mos me shiku se qysh ka me rrjedh vota o jote ku ka me shku, si ka me rrjedh procesi i shtetit tanë. Qartë. Dhe lideri i LDK-së, zoti Shala, a di kush paradoksi? Lideri i LDK-së.